Interessant. Tusen med tkjur på av boset. Sypipper mlava. Sypipper para. Öli. Chaufför. Pass kan fläga i taket. Jag kan lyda ett mer. Jag har lärt sig det. Jag kan det vara bara nya toaletten där. Toaletten där. Men sen nu kan ni prova vår toaletten där. Först och kvar. Nya toaletten där. Hapsyr. Pudget och tar ett tand. Och på sin största. Stopp i nöre. Inge, para me ndoje, ke që që ki veni kitë kakon i lirim një va. E që fardhondri pa lidhje, shapini dreqin. Abe dhondër, ka qef kjo mi folti që ashtu pa të pytë kjo na i sen? Po kurse të him ma abil dhe kurse ta pajtoj ma ose nuk shuan që që mi dhe. E vala dhondër, për mu pajtu, ja ble një bëqet me lulle, dë bukra ka i ran filat kuq, ose ja bëna i komplement për pamje për, apo kupton, komplimente. Unë e lullet i bëgjeja sajtë. Po dhe pse? Qa digji dhe ma bëje dafqen, groshen, qa digji i bëgjej lullet. Ha, pëse keni qef mi lidhë sdo ma bete me ushqim, me grosh, me sugjuktetovës, me... Se? Se që qëto gjonja i dumne. Si ta i gjedon atë Louis Vuittonin, ne e dumë respektin e në ushqimin. A mos për nërë qështu? Bëj gjifton, pa. Sa ti ma. Interessant. Tusen med tkjur på autobuset. Sypipper mlava. Sypipper para. Öli. Edi. Identisch to sen. Edi, valla. Ani, najsante. San Olajic, med vjetra. Naj simpatia, naj... Osot, nuk e kom moshën unë për simpatia. Ani, ani, bash, shumë mira se edhe që sa të dosht me thane, të më smujt me thane, hajt pa të thame, hajt pa të thame, e halat du. Bash shumë për ështare me ditë pse, pse më dënë? Po hitë se di vëlla puna budalës, është. E dim bre në tënë që prej se i hypë në autobus, e ki ka mikrofonin, edhe nuk jau ke da lojmeve dhe motit sot. 50 vjetë mëri i ki, 50 vjetë i ki! A të showbiz, a të ka duhe pak të showbiz!